Ndryshe. Jemi sërish bashkë me Andilinën dhe nga momenti në moment presim një nga personalitetet e gazetarisë sportive, siç është Ylli Aga, që është nisur nga Digital V me Katrin për të ardhur në të Albania Radio. Tash gazetarët s'kan orarën, Salsano ti e di mirë këtë. Po s'kan, po mirë. Mirë, tani vazhdoj me pyetjet për Andin. Pa bëjmë këtë pyetje në pjesën e dytë. Sa ka ndryshuar futbolli shqiptar në krahasim me kohën tënde? Shumë? Tepër apo çka? Apo kampionati shqiptar apo futbolli kombëtarja? Në përgjithësi. Po në veçanti kombëtarja. Kombëtarja ka pati mbas epokës time, po themi, Deviazit pati një kurba ishte në rënje dhe erdhi ngritje me kualifikimin e Shqipërisë kampionatin European 2024 në Gjermani. Dhe patjetër që shpresoj shumë që kjo ndeshje me Serbinë do duket ajo kurba do jetë në ngritje apo do jetë në rënje ose do jetë domethënë e drejtë. Gjithmonë unë them që nëse nuk ka një kurbë rënje, ne nuk dallojmë asnjëherë që po rritemi. Pra gjithmonë futbolli është në këto. Por mendoj që jemi në përmirësim e sipër. Kemi nevojë për me u përmirësuar akoma më shumë, pa diskutim, në infrastrukturë ose në disa gjëra tjera, por mendoj që jemi në rrugën e mirë. Andi, cili është kujtimi më i bukur nga karriera jote në kombëtare? Kujtimi më i bukur do të thoja kualifikimi në Armeni. Ishte një nga kthimi pastaj. Do doja shumë të transmetonim, ja do t'i jap. Aty kam aty do e gjej tani. Asaj e bukur ka qenë ajo në Digital Arena, në një nga organizimet më madhështore, ndonjëherë në sheshin Nën Tereza, festa për kombëtaren kur sapo ishin kthyer. Ja tani. Ndërkohë që ti gjen atë, Ylli Aga shfaqet në xhamat e studios. Kështu që mund vish Ylli pa merak. Alice më ndihmo tani të lutem ta transmetoj këtë moment. Xhani Debiazi, futbollistët e kombëtares, presidenti i FSHF-s dhe një lum njerëzish në sheshin Nën Tereza që prisnin me brojë. Nëse ka përgatit me ato letrat ose e ke tutje. Ylli Aga na bashkoi në emision. Faleminderit shumë që erdhe, shumë faleminderit. E prezantuam që isha në punë edhe që i futet Katrin dhe erdhe. Siç i takon një njeriu sportiv. Në bilet keni? Ku je boss? Se gjithë Digital vi thonë boss. Po ndiqja rrugës. Faleminderit. Shumë mirë. Që mos humbisi asgjë. Mirë shumë. Ma bë surprizë Andi. Po surprizë Andi, Ylli Aga, si ka ndryshuar futbolli shqiptar në vitet e fundit e lam me Andin diskutimin? Për ty si ka ndryshuar? A ka ndryshuar dhe si ka ndryshuar? Realisht ka ndryshuar. Po them që nga 2014-a, me që nisëm me Serbinë edhe kemi ndatë 7 ndeshjen. Atëherë ka patur, po themi si një lloj gare me makina. Ne kishim vetëm një futboll vendas, vetëm një makinë. Tani kemi edhe një autobus me përfaqësues të futbollit tonë që vijnë nga jashtë, aty ku shumë shqiptar kanë ndërtuar jetën e tyre. Një pjesë e emigracionit të hershëm, por dhe ati të ri, me fëmijë që janë arritur andej, janë edukuar sportivisht andej dhe natyrshëm ka mundur të hyjnë në garë dhe ta parakalojnë këtë makinën tonë të futbollit. Dhe tani kemi përfaqësues pjesë më të madhe nga pjesa e emigracionit në futbollin tonë, pra kemi mbetur në mos kemi bërë ndonjë hap pas, por gjithsesi kudo që janë shqiptar, janë njerëzit tanë, janë familjarët tanë dhe ne duhet të jemi mirë dhe krenar për më të mirë që na përfaqësojnë. Do ndjej krenar. Domethënë nuk po thua që nuk jemi më mirë. Në futbollin e vend nuk jemi më mirë. Kemi bërë hapa pas, por me ekipin kombëtar besoj që jemi ti shumë ndon? Për futbollin shqiptar, kampionatin shqiptar, domethënë jemi mbrapa? Jemi mbrapa sepse faktet flasin. Ne humbëm një vend në Kupat e Europës, në Europa Ligën dhe kemi vetëm një skuadër që militon në Champions League dhe 3 skuadra mos gaboj në Conference League. Pra edhe kampionati shqiptar është kampionatet kanë një renditje. Dhe ne jemi sot kampionati i 46 në Europë. Ndërkohë që kemi patur vendin më të mirë, vendin e 31. Kemi humbur goxha. Sa kemi mbrapa pas një të fundit? Atëherë janë 54 federatat që marrin në Europë dhe jemi realisht Se kështu ne. Çfarë na mungon ne? Po renditja kush si klasifikohen këto? Renditja bëhet numri i skuadrave pjesëmarrëse, numri i ndeshjeve që luhen,
pikët që merren pjesëtor me numrin e ndeshjeve, ka një lloj koeficienti për gjitha këto. Ne sigurisht që kemi bërë pas në këtë moment dhe nga momenti besoj edhe i Skënderbeut që na përfaqëson bosa emocionale kjo. Kjo ka qenë shumë emocionuese, ndaj zgjodha mund t'i japim edhe pak më shumë volum. Jemi në sheshin Nën Tereza në 2014, kombëtarja kthehej nga Armenia, kualifikimi i parë në Europian. Digital Barena u bë kështu edhe si rit, si tradit që kudo kishte ndeshje të këtyre përmasave dhe të kësaj rëndësie, ne ishim në një atmosferë të tillë. Atë që bën futbolli se bën asnjë politikë. Absolutisht. Ja, absolutisht. Ylli, kush janë më me zemër lojtarët e 2014-s apo ta sotmit, që kanë më shumë shpirt gare? Tani realisht un kam nostalgji për 2014-2016. Po për nostalgjik, bëhemi kështu objektiv domethënë. Po vendosim në peshore edhe pjesën e sfidave me Serbinë. Pra, do të kesh zemër shumë të madhe për të luajtur ato ndeshje, për të përballuar me ato lloj situatash. Përkohë që tani jemi shumë europian, shumë soft, më jemi. Gjithsesi nuk është mirë të bëjmë ndarje, ata në çdo kohë janë atëherë u gëzuan shumë se shkuan për herë të parë në Europian, u kualifikuan për herë të parë. U kualifikuan edhe për herë të dytë në Europian. Me ekipe në grup si Portugalia, si Danimarka, si Serbia, ishte ai goli balajt me Portugalinë, ë? Po edhe me Danimarkën, 2 ndeshje shumë të mira, 1-1 në Elbasan, 0-0 në Kopenhagen. Pra 2 herë në Europian, po çfarë na mungon realisht çfarë na mungon ne për të shkuar më tej, për shkuar botror për shemb. Çfarë mungon? Atëherë. Amandi. Unë besoj që pjesa vetëm çik shkurt. Unë besoj që futbolli ynë më shumë mbështetet me fjalë se sa me vepra. Futbolli ynë ka nevojë për të mbështetur me një kuadër ligjor që të favorizojë bizneset më dha të investojnë në infrastrukturë. Na mungon një ligj sponsorizimi për sportin që ka shumë vende të tjera dhe na ndihmon një ligj për pronat e klubeve sportive, të federatave sportive, që t'u jepet mundësia atyre siç ndërton një hotel me 5 yje, të ndërtojnë edhe një klub, sepse një klub futbolli përfaqëson një entitet shumë të madh. Për mua vlen më shumë. Pse nuk e bëjnë këtë gjë? Pse halli kanë? Po sepse kjo pjesa e sportit Salsano më kujton atë Beu në kohës kur shkoi Fugura i tha, "Aman se kam kalamajt pa buk." Edhe i Beu i tha që që kemi zgjuar me halle sot, se dhe mua më shqara vllia. Kështu që u fleti për sportin tani. Sporti. Domethënë që se kemi halle të tjera. Çfarë na mungon Andi? Mendoj që na mungon infrastruktura, çfarë na mungon që pse nuk shkojmë botror? Botror, po. Okej. Botror është një diçka sepse ylli është marrë gjatë, po edhe unë jam marrë gjatë me botrorët. Botrorët janë gjeopolitik, botror preferohet që të shkojë më përpara Anglia se sa Shqipëria. Është Eurovisioni thua? Po, edhe një matematikë e thjeshtë. Në Europian shkojnë 24 vende nga Europa, në botror shkojnë 16. Vetëm 16. Pra këtu je penalizuar. Më tepër në botror do shikonte një ndeshje Itali Brazil, po themi, se sa një Brazil Shqipëri. Pra, domethënë thonë se është edhe marketing kjo gjëja. Por në botrorin e fundit numri i pjesëmarrës i skuadrëve është rritur dhe është një shans real. Kundërshtari jon i drejt për drejt mendoj që është Serbia në këtë botror. Dhe nëse kalojmë Serbi dhe shkojmë dytët, kemi një mundësi reale për të përballë me të dytën ose njërin nga skuadrat. Ylli ta sqaron me detaje. Nëse dalim dytët do bëjmë edhe 2 ndeshje të tjera. Edhe 2 tjera. Kë i bëjmë tonë? Po hamë të sot tani. Po domon janë 12 të dytat e gjitha grupeve plus 4 më të mirat e Nations League, 16 ti do të bësh 2 ndeshje, po them Shqipëri-Skotësi dhe Shqipëri-Danimark. Okay. Duhet fitosh dhe i pasim shanset shumë të mëdha. Imagjino, do të trapësh Serbinë, trapësh Skotësinë, trapësh Danimarkën, që ato duhen përcaktuar, po them me koeficienta siç janë kombëtar. Do kishte qenë jashtëzakonshme që Shqipëria të kishte marrë pjesë një herë në kampionatin botror, ka pas një herë një shans në një ftesë zyrtare në vitin 1930. Kur sepse Federata Shqiptare e Futbollit është themeluese e FIFA-s dhe kishte ftesë në Uruguay. Por në atë kohë mbreti Zog tha që kemi punë të tjera, do të rregullojmë rrugë dhe gjithmonë nuk e lejoi Shqipërinë që të kishte një do të kishte marrë pjesë në një. Se Zogu që ka më të mira që ka bërë këtu e paska. Paska Zogu. Botrori i parë ishte me ftesa, në atë botror ka marrë pjesë vetëm 13 shtete, kështu që kush mund të udhëtonte deri në Uruguay. 4 nga Europa ishte Rumania,
ishte Franca, ishte Suedia, ishte edhe Mbretëria e Bashkuar serbo-kroate slovene mos gaboj, jugoslave. Nëse nuk gaboj ajo. Këto nisën nga Franca, është shumë interesante. U nisën nga Franca me një anije që quhesh Conte Verde. Dhe që në ditën e parë që dolën në stërvitje ke Guverda e Anijës, ranë topat gjithë në oqean dhe ato bën vetëm ushtrime gjimnastikore dhe shkon atje ishin të mbaruar. Dhe filloi Uruguay. Aty kur shkon atje, edhe se ka qishin anijë gjithë kohën dhe ishin kështu si marinarit. Dhe shkuan sepse u desh kush e fitoi kampionat? Uruguay me Argentinën. Ajo është në fitoren zyrtare, në tre që ka fituar 2 herë. Kampionati për botror. 2 herë kampionatin Uruguay 2 herë. Kjo është e para. Kjo është e para sepse mori përsipër edhe pse pa fitime, domethënë shteti Uruguay mori përsipër që të organizojë botrorin e parë në histori e themeluar në Francë, por u organizua atje domethënë me shpenzime të gjitha të shtetit Uruguay. Dhe fitoi Uruguay. Pra me pak fjalë, kemi shanse me shku në botror? Kemi 1%. Kemi 1%. Kemi 1%. 1% apo 1%? 1%, po them. 1%. 1% apo 1%? Kemi shanse. Atë ne kemi 50% që të renditemi dytët në grup. Kemi 50% që pastaj ta pesojmë për 2, 25% pra për 2, dhe 12% mundësi për të shkuar. Andi është më optimist në këtë pjesë. Jo. Patjetër, unë gjithmonë kur shkojmë në ndeshje futbolli, shkojmë të luajmë. Humbja aty është. Të luajmë për barazimet përfitore. Ylli Andi tha që Ty aler çik për gjysa? Po. Se kemi bën reklamat. Do lexosh dot. Pastaj më kur të vin gocat, se është punë gocash. Po, s'pun gocash? Po ajo puna e parazitëve. Kush ka morra, kush ka morra? Po ti e çheros çket. Po unë kam spëtu. Ta me flok. Do kthehemi pas pak se do flasim me Ylli Agën, me Andilinën Orsi, është puna e tifozave kuqezisi, është puna e biletave për këtë ndeshje, për klimën, pritën tensione. Kam dëgjuar njerëz që thonë më mirë tikim atë fundjavë se kush e di çfarë ndodh, apo s'duhet bëjmë kështu panikësh. Do të ketë vend për njerëz që do rrinë stadium edhe për tikur në piknik. Ata që s'kan biletë, le të ikin në piknik. Publicitet.